Shkimi më i thjesht që kanë ndaj personave që janë me HIV. Është një kompleksitet, më i thjesht nuk kam edhe thjesht më të vështirë, paragjykimi është gjithmonë vrastar. Cili është informacioni bazik, po aq bazik sa ndonjëherë ju vjen për të qeshur kur e dëgjoni? Po tregoj një fragment shumë të shkurtër në një nga rastet që un kam ndjekur, në momentin që po bashkëbisedonte me të motrën për t'i zbuluar statusin dhe fillon bisedën rreth HIV-it. Pra çfarë mendimi ke, çfarë njohurish, si do të silleshe me një person HIV pozitiv? E motra i tha që unë do të mbaja më shumë se 2 metra lartë në qoftë se do të isha në një ambient pune. Dhe mbasi vazhdoi biseda, ai thotë që po, unë jam një ngata. Atëherë ajo u ngrit dhe shkoi e përqafoi. Wow. Sigurisht e përlotur, e puthi dhe i tha çfarë ndodhi me 2 metra distancë. Pra, kjo është domethënia e asaj wow. Që ne e shikojmë si larg vetes. Dhe kemi këtë lloj sjellje nga mungesa e njohurive. Asnjë nuk duhet të thënë nga ignoranca.